shikosë në ruar të televizionit Bojnë, për shëndetje, jemi dhe gjatë ditës e sotme me ju, ku fidimisht dhe do ju njoftojme me të dhënat më të fundit të cilet vinë nga Instituti i Shëndetit Publik, të cilet të bëjnë me dje se asë gjatë ditës e sotme nuk kanë do një rast të ri të konfirmuar me koronavirus në Maltezi. Do në të ndamë me ju edhe një tjetër lajmë me cilja vjen pra gjatë orës kryeministri të cilë është mbajtur sot, ku pra kryeministri i Malit të Zi, Dushko Markovic, ka njoftuar se vendi po hyrë në fazën e fundit të luftës kundër koronavirusit dhe se me 18 maj vendi do të kthehet në normalitet. Markovic tha se qeveria po përgatit një paket serioz për turizëm me banket dhe fondin e investimeve dhe zhvillimit, për të cilin ai tha se do të synoj të ruaj investimet në turizëm duke siguruar likuiditetin e ekonomisë turizmit në mënyrë që të jetë gati për të filluar sezonin. Faza tjetër e përshpëtimit ekonomik dhe fillimi aktiviteteve të reja është 18 maj, ku do të fillojnë punën hotelet, restorantet, kafenet, klubet, dhe besojmë se në këtë mënyrë do të fillojmë të rikthejmë në jetë të gjithë vendin për të vënë në potencialin ton krijues ekonomik, qytetar dhe personal në një funksion të shpejtë të rimkambjes, tha Markovic. Ndërsa në këtë moment, unë do t'ju ftoj që të ndjekim së bashku materialin e përgatitur të cilin kemi realizuar gjatë ditës së sotme, ku kemi vizituar pra drumën, kemi biseduar me banorët për të parë se si e kanë kaluar të gjithë këtë periudhë të izolimit, por edhe sot me këto masa lehtësuese, se si shohin situatën dhe të tjera çështjet. Kur gjithë mërë se kini ardhë. Kur kështë më da me folë, diçka ki më da me folë, diçka që me ju pëlqyve dikuj. Por po flasë ashtu si ma mërmenja. Situata bëllë është tjirë, si shdihet, në tonë bëta jo është të na. Por për fatë mirë, jetu të na kanë kalu popullin mirë. Njën kanë kalu mirë ka në asmunjes, në tjetërën kanë kalu mirë se s'kanë hikë këqas me prushqime për këso. I kanë një mua, popullit, komuna, i arrisnerën për gjithësi kushtë që kanë atë forum. Qysh në kryetare dhe në punëtor tjirë, edhe në katunarë, që i kanë një gjua fjallët e tyne. I shala kalën, pa probleme tjera, jeto që kanë kalua, e kime më mirë mu hikë këtë hërdak për popullit të herë. Bela le ka lypë popullit.
pse je bo shumë bërë, pse të duhen dhe dashtë. Ishte e shtirë kjo periudhe? Po, zota ka shtirë, se kur ke diçka i soj blokimit, ke mo shtirë, se edhe papagaj me taj bol, kur blokohet duke se tash marova. Po, të tjerës, na jem katunar, na se mpso me nej bosh. Unë herës më rëj bosh. Kur rëj bosh, jam kret, jo normal, se më duke se jam kot. Por, kom kalu mirë, se kom kalu e tu, diçka prijete li vade, diçka të lirë, diçka rej, diçka kësiri sene, diçka shpije, mu s'ko pa problem për vetin. Edhe plus, s'ko pa marakas medalë, se unë pak në bosh, kon shkujë, pak për shumë, edhe do, rupi kom baja gjashtë, ja i zetë familjen, ja i zetë rupë tonë jashtë, është e zetë, ajë me mnullë mua diqka, ata lëgojnë ati. E bon është. Edhe për ta ma da pak me ruaj pak punë. Dersa i knaqër se si u menagjua situata e në krejt mëllësi, por edhe se si janë si elbanorët, besoj se i kalëzën edhe numri personave të cilet nuk ishim dite me rralt infektuar dhe të gjithë po shërohen, si pas menimit të ansit që ndronë situatën mëllësi. A i duhet me ka gjithë kushit knaqën që po kalon edhe për vepra që kanë bo për këtë virus që janë kanë edhe për qka ka kaluë populli, edhe mësa paka tjetërve është friga, o ka bëllë. E jo, o ka smunje shumë rëzishme. I shala, kalon e se t'je i ma. Kjo, ardhë e ka kaluë e i shala së për 30 ma. Atër ju e përmandët se keni edhe familjarët jashtë, duhem të dim se kjeni në komunikim, si qëndronë situata atje, dhe më ndoni se do kaloj këtun kjo situatë, pasi që jemi mësuar edhe nga sezona në sezon të bashkohemi, të qarkullojmë të fim. Sa të të tu, mandoj për ta ma shumë se për veti, se atë janë është situata shumë më rëndë, jo, pak vë shumë. E se edhe popull shumë, edhe dame shumë atje në atë vetë, se që që kom një gjua lajmet, dhe në ka 1.000-2.000 njërës në ditë, 24 satë, kanë dekë. Ajo në shumë katastrofi i kanë gjona. E unë për familje më duhet më menua, por për fatë mje shida, tihna, për shdo ditë me ta. E ata dertash kanë kalua pa problem, pa kur gjona e vërtet, pa ka kanë kalua punë, se onë kalua gjithkun, por kanë pak në odhë se po kalua në latjit. Ta është këmë me po. Po ju, sa i një pozitiv se do kaloj kjo situat, jo vetëm të këna, por gjithatu dhe se do bashkohemi për sëri, do këtë mundësi qërkullimin? Nuk di me ka dhu asë dishirë sa kom kaloj kjo, sa më mje dhe më qpejt. Ajo është fatë për popull, edhe është të gjion që me këtësej situatët është tirë me kalu, edhe mi u da gjion ku e jo kjo vësh për rëziko. E shala, kalon e takohë në prapë normal si gjithë mund. Kretë malëthi si arrejsnëjen që janë bin urnet. Edhe shëqësh zotit kanë kaluë pa problem. Në kanë panoj problem holi të apunët se përdekjes së di se ka dhe kushën malëthi. Atër bolë është kjo. E ishala së përtrijet më kjo. Por kemë me kanë normal edhe i herë kërës njerë gjithëve, si kur edhe i gjema pa qarrua, televizorin bëjnë, jërës njerë në latina, se ajë në ka qilë edhe sënët, edhe në ka allan veshtë, edhe në ka allan gjithë që ka me pa, edhe që ka bëtë në botë, edhe në malësi. Ajë, mbile për majët i, kem ditë do punë, e i kem ditë më ruajtë ma mirë, se nuk ka muja i njeri më shko shpi për shpi më mua tjetin e tjetin më në kalëzua se shka duhet me bëmë në porosin. E pej aty e kem tjetë tonë. E rrisni e në fërtë si televizionis, si kryetarve, si gjithë popullin. Kjo është Jarnoshi.
Përshëndetje për ju dhe për gjithë dashamirët dhe shiqësit e TV Boin. Faleminderit për vizitën në Shqipëri. Po, situata në fillim ishte diçka e pazakontë natyrisht, diçka që nuk e kemi përjetuar asnjëherë në izolim të tillë. Ishte e vështirë për neve si punëtor, por edhe për fëmijët e shkollës në radhë të parë, të cilët ashtu në mënyrë automatike u izoluan, u larguan nga shkolla. Me kalimin e kohës disi vjen duke u adaptuar njeriu edhe në këtë sistem të jetës, në këtë disiplinë të jetës. Nuk duhet të hyj aty se sa ishte e drejtë apo nuk ishte e drejtë në izolim, ndoshta pak i mall, i tepërt, por si të qoftë duhet të jemi të kënaqur që situata nuk doli nga kontrolli me tutje dhe për fat të mirë nuk kemi pasur asnjë rast të viktimave nga ky virus këtu në Malësi. Përkundrazi, numri më i madh i tyre, siç jam i informuar përmes mediave, përmes shtypit, janë edhe shëruar plotësisht. Kjo na bën të jemi krenar, sepse treguam më të vërtet një disiplinë të jashtëzakonshme, e kjo patjetër se ishte në interesin tuan para së gjithash. Sa i përket menaxhimit të situatës këtu në fshat, zakonisht një numër i madh i konsiderueshëm i familjeve, pra një numër i konsiderueshëm i familjeve kanë pak a shumë rezerva të mashtum, thojza të përgjithëse si të çvendim më parë, por menaxhimi ka keni mirë, duke falëndëruar organizimit nga komuna edhe me volontereve të cilët shuzat i rastin të i falenderoj për shërbimet që kanë ofruar për familjet, janë kënë të gatshëm çdo minutë, të kohë me i thirë në telefon edhe kanë ofruar nimat me në mundësive të tyre duke ndarë pakot, po duke u ofruar edhe mundësi që të furnizon edhe me gjerat të cilat kanë qenë jashtë planit të atyre pakoje. Atëherë me këto masa lehtësuese tashmë të gjithë kanë filluar pak a shumë të qarkullojnë, sa lehtësuese janë pikrisht për ju dhe si peshihni situatën në përgjithësi, jemi duke shkuar drejt përmisimit, apo mendon se do të lejë pasojë e gjithë kjo? Ah, pa tash, mas një izolimit, mas të temi tepër shumë se nuk ka të dha që në tragike, pëse kemi nej tri javë, po zamë, ose nej një muajta, dhe gjithka, por që e komplet kë njerëzit disi tash reagojnë me rezerva, dhe më thanë një në vetin pak si të habitun edhe e kanë pak vështirë të kyqen përsëri në të sistemi njëtës ma parshme, por shpresoj se me kalimin e kohës kjo shpet ka me kenë një e kaluar jo e kanëshme për neve edhe për gjithë. Atëherë unë do të dëshiroja që të na njoftosh pak sa më shumë dhe disa informacione më shumë mbi drumën se sa familje janë këtu dhe besoj se ndoshta edhe në komunikim keni pasur mundësinë që të informoheni sa ishin ata të kënaqur dhe si qeti kjo situatë. Po, në drume aktualisht duke marrë parasysh edhe drumën e poshtme me Bozhaj, me atë pjesën e Bozhave janë rreth 30-35 shtëpi, nuk e di saktësisht tash unë s'po hime i numërua, por nuk janë gjitha familjet një atën mundësi, dhe më thanë ekonomike, flasë, po edhe kapacitetin familjar, se ka familjet të si të kanë fëmijë të vegjël, ka familje që kanë pleqë, kanë të smurë, mirë po pa ka shumë kjo ndihmë që është ofrua, i ka lehtësua ato vështirësitë e tyre. Natyrisht, kur gjëja nuk mund të rregullohet 100%, por duhet të kemi parasysh se edhe mundësitë, edhe kohore, edhe organizative, edhe të anës tjetër të cilit kanë shërbyer ditë e natë, janë kënë funksion, si themi. Paj, situata ka ardhur, situata si gjithmonë e papritur, të përgatitur, po e ju, gjithë të përgatitunit. Kem kaluar me nim, nim të komunës, nim të bashkëpletarëve, nim kush në që rast i falenderojmë që në kanë limon këtë situatë. Ta është përbalua kemë mirë, se ta është me thanë se jem kënë këtë në këtë situatë, në angazhim të volontere, të komunës, të bashkëpletarëve, kemë kalua, be kemë kalua mirë, bo, mirë kemë kalua. Dim që nevojat ishin të shumë të adhe në atë familje ku kishte edhe femi, por rallatat e cilet merën edhe me blektori dhe mënyrat të ndryshme. Si ishte kjo situatë? Po, kjo situatë për mua ta është falenderua, po thomë ta ndi që janë angazhua, mund ta është dihet se janë baba i tre fëmijëve, për e të rinjakë dhe qka po u thotë,
Kam pasnimin, kam pasnimin prej, prej gjithë, kam pasnimin. Ashtu që s'kam, nuk kam ti kur në i krizë për saj për këtë asaj, as i lachet, as ushqimit, as krejt në kanë freju. Por çështja e punëve të përditshme, keni mund që t'i zhvidhoni punë, të funksiononi, kalon pas diçka kjo izolim? Kem kalu e kësaj të rrëthinat, s'kem dalë, nuk kem, e kem rrujt sa ma shumë, në, plus to me kanë edhe situata duke fëmijë vojla kemi rrit edhe më fort se çka kemi rrit kështu në tjetër sendi. Ndërsa tani që masat janë më lehtësuese po mund të qarkullohet është më lehtë jeta për ju si po shihni situatën më si. Për ne jam më lehtë përmirësua situata shumë më lehtë mund marrim un shkojmë furnizohen na vetë mos me pas nevojë dikush tash më më marr me ne se edhe ata kanë bërë të angazhuar më ballpun kanë pas me ne. Atëherë duhet të di pasi që shumë në ndjekin jo vetëm në Malci, por edhe ata në Mërgim, a si është jeta këtu në Drume? Po në Drume, mira, gjithnaf me ankua, se nuk jem as lërgë prej Tuzit, pak mungesa e ujte e këta diçka, po mirë, gjithnaf me ankua, mund pahna. Shikues të nderuar, faleminderit që ishit me ne. Takojmë sërish me materiale të tjera. Mirpafshim.